Оливка! Усака обаче се кампар! По си еме мотор! Мир, фалем дерит по ти! Мир, мир, под снегте! Уси снегте! По он виш бешкте! Кума? Ту мој шкојте кјо клиника, ќе ешто Булеварди Република. Лазер Медикал Сентер. Ја. Вјен је докторешка Грешија Елисон. Ец бенат је? Сич беј. Он е шичинат, мој шичинат на мјекар, мустаќе, шичко депилорат, меќи се. Шпетонат је. Царзо. Те бенил. Лера ка филуар тани ме ботокс, ме лифтинг, плазм, дити ке дежуар. Се, по тани те теридина. Tani kam suar dhe grat e fshatit, të të reja. Yeah. Po sy më zbukurohesh të të them, edhe meli se i fillojnë që të reja. Kështu thonë, sa më shpejt aq më mirë. Shiko mua, urdhro. Urdhro këti, të rrudhat. Do t'je ishën tani? Jo, pa nuk lien ma. Edhe lazer ish Amerikan. Ah. A, është i vetmi lazer Amerikan original në Korç. Wow. Po se s'ka mund një dy dytë s'ka këtu t'i hejtë dhe këto. A, oh, e po për këto e kam fjallën unë, këto. A, ah. Ah, po ti të shponë, që? Shko, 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 iqi këto të qitha, iqi, iqi, mustaqe, të tëra të bën yllë. Yllë, jo, Lefkë, mos e zgjatëma, të bën Eli si vajstëre. Tek Klinika Laser Medical Center, me doktoresh Eliverta Cenollin, mund t'i gjeni të gjitha shërbimet estetike të fytyrës, si botox, lifting me fije, mesoterapi, plazma fytyre, fryrje buzësh, etj. Por nuk mungojnë edhe vizitat e orëlës. Klinika Laser Medical Center ushtron aktivitetin e saj edhe në qytetet të tjera të Shqipërisë, si Tiranë dhe Elbasan. Ndodhet në Bulevardin Republika.